Dje medreseja Isabeu, paralelja e shtrirë Gostivar, shënojnë një datë historike me hapje në objektit të sajtë ri. Para prurimit të objektit u mbajt një manifestim të cilin e organizoj medreseja Isabeu Dega Gostivar, ku aty pati poezi, këndim nga Kurani familjar, si dhe ilahije të kënduara nga nxënësit e medreses. Në këtë solemnitet, pjesëmarrës ishte edhe kreu më i lartë i BFI-s në Republikën e Maqedonisë, Reisul Ulema Haji Suleiman Efendi Recepi, drejtori gjenerali medreses Isabeu Ibrahim Efendi Idrizi, muftiu i Gostivarit, njëherit edhe koordinatori paralelës së shtrirë në Gostivar, Shaqir Efendi Fetahu, kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, Talat Gjaferi, kryetare të komunave të Gostivarit dhe Vrapçishtit, ministri i Shëndetësisë së Republikës së Maqedonisë, muftit e muftinive të BFI-s, dekani i Fakultetit të Shkencave Islame, pjesëmarrës nga skena politike në vend, mysafir nga muftinitë e shtetit shqiptar dhe aty turk, drejtor të shkollave të mesme dhe atyre fillore, si dhe mysafir të ndryshëm nga vendi dhe më gjerë. Fjalën e rastit e kishte kryetari i BFI-s, Reisul Ulema Haji Suleiman Efendi Recepi, ku ai theksoi se kjo ditë është ditë historike jo vetëm për qytetin e Gostivarit, por për të gjithë bashkësinë islame në Maqedoni. Ai gjithashtu theksoi se ky vend do të jetë i përjetshëm në jetën e kësaj bote dhe vazhdimisht do të prodhon intelektual që do të jenë të mirë dhe frytëdhënës në shoqërinë tonë dhe besoi se nxënësit që do të diplomojnë në këtë shkollë do të jenë edukatorët më të mirë, më të përsosur për gjeneratat e reja. Të dëruar. Kjo është një ditë historike, jo vetëm për qytetin e Gostivarit, jo vetëm për muftininë e bashkisë islame si organ fundamental këtu në Gostivar, por për gjithë bashkisë islame në Republikën e Maqedonisë. Sot inaugurojmë një godin të re, një qendër, një qendër të re, ku kam bindjet e mia se do tjetë e përjetëshme në jetën e kësaj bote. Dhe vazhdimisht do të prodhon intelektuale të mira, intelektuale që do t'jenë frytëdhënëse në shoqërinë tonë, a njëherit kam shpresë se nxënësit që do të diplomojnë në këtë vatër të arsimit, nuk kam dyshim se do t'jenë edukatorët më të mira, më të përsosura të gjeneratave të arshme të popullit tonë. Fjalë përshëndetës e pati edhe kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, i cili ishte i pranishëm në hapjen solemne të objektit të shkollës së mesme islame, medreseja e vajzave Isabeu në Gostivar.